përgjigje për të ndihmuar atë, përveç se të pres aq afgan sa do i lënë. A duhet i presim? Sigurisht duhet i presim. Por ama ne duhet që të bëjmë kapacitetet gati. Ne duhet që të kishim një dialog me publikun dhe me opozitën dhe me gjithë faktorët dhe me Këshillin e Sigurisë Kombëtare dhe sigurisht një transparencë absolute për çfarë kapacitetesh kemi, për çfarë mundësish kemi, si mund të kontrollojmë që të mos ketë në të infiltruar terroristë siç ka shqetësimin gjithë Evropa mes tyre. Si mund t'i bëjmë që ata të jetojnë dhe të integrohen në shoqëri në sa kohë durin këtu, sepse ata vërtet janë njerëz intelektual, e profesionistë të mirë, disa janë dhe artistë, si që tha Zoti Rama, vërtet janë, po ata nuk mund të vinë këtu dhe t'i izolojmë në kampe përqendrimi të reja dhe t'u themi keni kokën e lirë e sigurt dhe tani bëni rini si në burg. Ne nuk mund të krijojmë burgje dhe kampe internimi në Shqipëri. Duhet krijonim kushtet siç duhet për ata. Cilat nuk i dim fare se ne nuk e dim çfarë kush është kam. Qyteti studenti thonë do vendosen dhe mund të rinë deri në një vit. Po sa po qyteti studenti çfarë do ndodh? U krijua ideja fakt sot nga deklarata e Zotit Rama. Hoteli do rinë dhe do rinë deri në një vit. Çfarë është kosto e hoteleve? Çfarë do bëjnë në hotele ata? Pse do jetojnë ata në të izoluar? Pra të gjitha këto nuk e përgjigje dot një kryeministri i cili rinë gjithë ditën në Facebook. Dhe mundohet të jap sa më shumë intervista, rrit numrin që të rritet numri intervistave. Rrit numrin e afganëve që do presi që të rrisë numrin e intervistave. Nuk e di as vetë sa do presi. Pranon çdo lloj shifre që i japin dhe këput shifra kot nëpër media që të tërheq interesin ndërkombëtar dhe ja ka dalë në këtë rast që të tërheq interesin ndërkombëtar. Megjithëse shumica shef ja të shohin të habitur dhe thonë se si shpjegohet që një njeri ka një protagonizëm kaq të madh për një gjë që nuk ka asnjë që ku ai nuk ka asnjë peshë, asnjë rol. Dhe sidomos në Europë njerë që shohin që ai del dhe kritikon vendet europiane që nuk presin e tjera e tjera. Tregon një zell të tepruar pro-amerikan kundër Evropës, ndërkohë që ne jemi vend evropian. Sigurisht që Amerika është prasnerë një strategjik, por ne nuk mund dalin kundër vetes. Kur dalësh kundër Evropës, është kundër vetes. Pra ne nuk mund të gjykojmë asnjë nga vendet europiane se si po e përballojnë të krizë. Ne do bëjmë pjesën tonë me një humilitet, me një përurësi, cila i takon një vendi të varfër, një vendi pa asnjë rol, në një vendi të dobët. Na tregon ne kjo dhe prioritetin që ka kryeministri Rama në mandatin e ardhshëm që tashmë po është faq hapur për të qenë një lider rajonal? Është kjo një tjetër tregues gjithë mënyra se si po e trajton këtë çështje? Më fal, kjo nuk është, kjo është delir. Kjo nuk është ambicie. Lider rajonal nuk ka asnjë problem që të bëhet. Se kam përshtypjen që dhe kam informacione që kjo gjë është faqur edhe në takimet e fundit që ka pas kryeministri Rama me qeverinë largim. Që është një prioritet. Absolutisht. Deliri i Zotit Rama, ëndra e Zotit Rama për të bërë lider rajonal ekziston, nuk thashë nuk ekziston, por si realitet nuk ka asnjë lidhje me realitetin. Është një rëndër jo realiste. Dhe mua vjen keq që ai do t'ja ushej pa ëndrën vetes pa arritur rolin dhe peshën e Shqipërisë në rajon. Domethënë, neve kemi jemi një vend me një peshë ekonomike në rajon, e cila është pothuajse sa e Maqedonisë. Pse mos kërkoj Zaevit bëhet lider rajonal për të kërkoj Edi Rama? Pse mos kërkoj një Bosnjë Hercegovina të jetë lidhë rajonale që ka pothuajse sa ne të njëjtën GDP, të njëjtën